hyp, s'bëj se të vrava. Ja se s'dha ma në burrë se ka dhe në Se se reshtë me folë? Jo, mër me fol nga i llaf këte, o burr, jo. A, më na bëtë si gangster që deshë me fol, vem mu siklet tani ti nona jot aty, kam respekt. E që deshë me folë, vlla, se s'më plas trapi mua. Fol që dushti, rëndësi ka mos flasu, mos bëjun gabime, se që flet ti s'më plas fare. Si flas unë edhe ti, aj, Po fol mërë ti shpun, komun me ty, o vlla. Ta mo, thot, se që s'du me bo gabim, mu thot, po ti thot që flet, aj se s'ka problem. Mirë, më bëj çik mute pra. Se që të më folë? Ha, shi si e bë surratin. Aj, puthi çik buzviqin. Jo, o tila, futu e bën lojna. Se Po ti s'do lojnë aru se s'të supertoj njeri, o karder, o karder, Po, o mora, se- kardyshkëm, qa karder se të bëj qefin kot për momentin se kam interes ke ty, se s'kam me qin fute me edhe maqin onën, se s'kam me qin të loz, e kam ngel këshu, edhe Po se e budallis se i ke sha gjithë, po normale, i ke sha gjithë, i ke sha Ku gjithë. për vetë në vetë, a e kuptoni sa bukur. I ke sha gjithë, Ua, i ke sa sha ka. gjithë. Ua, si e luan, Po, mërë, kush gjasmi futet ke shaj me ty, gjithë, kush ka futet? largu gjithë. Kush futet me ty, mërë, s'futet me ty njeri, mërë, vetëm se fut në unë, mërë. A kuptova tila? Op, kar pa syze, kar pa syze. Pranaj tha, Impan, jo, futu o me gjithë, karderat e Tila. tilës. Futu, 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 për dy, për dy, për dy, për dy, typim kë, typim kë, typim kë, typim kë, typim kë. Po si flas? Bëj lojë me dënime, nuk bë dënime tila, ja. Pse i jep audiencë këtij të pellës, thot njoni. Audiencë, Po, ma harun për audiencë o tila në fund fundit s'kena lek me hëngër bukë. Po hiqu mora audiencës, more po krijoni shok të more. Li more u. Qa shoku çdo krijoj me ty unë, më qa shoku je Li ti? more se ty s'të respekton njeri, more po vinë gjynë ca njerëz nga inati jam more se se kia si gifter në TikTok, more o shok. Po shok, Unë paktën e kam një, kam samin. Unë e kam samin se m'le pa bukë kurrë, o sa më mret try zoti. i, Ju kur, s'keni njeri, jo, ju s'keni ju jeni të marum Kureshane fare. kur pajtohet të Ju jeni të kureshane marum, kur more. pajtohet të Po ju kureshane. jeni të marum, more, mu më ka gjujt sami, sa me më pa gjujt krejt TikToku, more, po ku i thani ju i marum, more, jeni ju të marum, more, se s'keni njeri, E more. kush ka i notë se t'ka gjujt ju e rro... Arrë, Po shko, more, kini hallin tem ju, mos më len pa bukë sa t'jena i gjallë. E Kur? thot kështu që ti viti gjuj nga i gift që ti shkoj mesazhin vesh. Jo, jo, s'po i them se më gjun gift hiq. Po s'kini nevojë me më thonë mu jam i marum unë, ore, se unë lidhi A zhugën, shef si fare. bota një yje? Po shife bën shokër, jem ka t'jap këshill aty, o tila, jo mua. Ore le këshillat mua rë... E, se a qa më nxjerr jashtë kontrolli mor se ka njerëz. Ore le këshillat e mia bëu, unë të kam thonë bëu marrë mirë me njerëzit që nuk po futesh more, se ka nga 1 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 vetare. Ore bëu mirë me njerëzit punosh, të bësh lekët i fusësh në xhepit tatër. Ore, a do me bo lek apo s'do me bo lek? Po, du me ba lek, thuje mënyrën, se me ty s'ka lek, o tila, e di unë. Po hi me bajmë shaka gallata, normal, ka herë. Shi e ka vardhë atë si ku janë gërshetat flokët e kuqe. Unë po them loz me kaprollin me dënime. Unë, Jo, unë ti pra. po sigurisht që do loz për natë kur dënaj, për natë, do bëj dënime, do fitoj lek, pse që ka? Si si qa rrenacak u jem, vrap zotit je shumë rrenacak. Po sa më do loz o vlla, pse që u se kom në mik kaprollin, ai është budall më ka shajt, edhe unë jam trap e kom shajt, qa, ku ka problem aty, s'ka s'doj problemi e bro. Na s'jena në miq. Jena shajt me njëri tjetrin, okej, s'ka problem, bëjmë paqe, s'jena vra me njëri tjetrin, ai s'm ka vra njeri, unë s'e kom vra njeri. Po s'kena dalë në TikTok mu vra me njëri tjetrin. Paulin. Unë do bëj paqe me gjithë o vlla, nëse ma pranojnë, nëse s'ma pranojnë, vari lesh, s'ja ku me ba. Unë atë temën du me ba. Basta, si thonë italisht, basta anë miq. Ti e anej, ti e knej, ti e anej, ti e knej, tu sha me njëri, basta, basta. Hecni, bëni lojna gjithë bashk. Hajde, futi bashk. Audienca hec mirë. A kuptove? S'ka nevojë më pranë misina këtu. Jo ti s'ki audiencë, jo unë kam Po s'marrin njerëzit. Ja, unë jam i famshën, ja ti s'je i famshën. Po, mra, ma mirë shumë, vlla, ma mirë shumë. Lojna, hec. Lojna, gallata, dënime, shaka, njerëzit knaqen, me fitu ndaj lek, a kuptove? S'ka nevojë këtu për armiqësira. Hiq, fare, s'është ba TikToku me kryer armiqësira njëri me tjetrin, as me vra njëri tjetrin, e keni marrë gabim TikTokun. E kini marrë gabim, e kini marrë gabim. Ngjoni mua se do ju dalin më Po mirë. dëgjoj këtë mutin pra ça po flet. Ngjoni mua se do ju dalin më mirë gjithve. Merrni vesh. Ça me lot. Jeni inteligjent. Nuk u zë me në vlla, jo, lo, rri sa dush në TikTok me këte, ky vetëm ta caron nervat, nuk bëhet njeri arusha, harroje. Për ta kap s'po e kapim dot, qia ro po na lodh. O Tila, unë i kom lanë këtë kapet, mu kanë bo bezdi, nuk di, ja, ba, e, unë s'jam arusha si kom dalë me kap njerëz në TikTok, as, e, jo, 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 e, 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 duhet me ndryshu o Tila sa s'është vonë se për... Shumë vje shumë gjynof. Po për shembull valla. Po kam halle burrë se nga që janë shumë veta dhe kur të rrifesh më dhimbsesh, kam halle se do të thyjnë llomët. Ja, mos më merr mërzin fare hiç. Nuk më zë veni. Ja, ja, mos merr mërzin time ti. A mi thynë dhamet, as mi thynë. Qa pjesano, është si rri serioz, ma dhe dorën kështu. Ai pe si tha, mos ma maj mërzin ti mu. Ti shif punën tate, o. Po kush tre fytyre, po mos u fikso se janë gjithë, kanë bo presione, o budalla. Ja, për zotën pra ashtu mos thuj se rrefin ty e mua, valla. Ar zotën, po. A thua? E, ja, po s'duhen, nuk duhen vetë. E qa do bëjmë, si do mbrohen a ne? Kush? Po na kapën me në rraf, si do mbrohen në ato momente? Nuk vret rrufeja në hale, o Tila. Nuk vret kush ty. As nuk traf kush ty, as nuk rraf kush mue, Po as do nuk... na rrafin se, do na rrafin se për arsye se marrin shumë famë, re, o! Shko live i 5.000, 10.000 atë ditë e 20.000 kur t'rrifesh ti. Nuk e dua atë live. Ja, për zotën nuk e dua Shiko fare. si e tha, nuk e dua të live. Nuk e dua vlla, se nesër kur dal të më shohin dikush jashtë thonë, he, si të shkoj mram? Ati, ati, ati zbutën brejt. Ah, 10.000 veta kam unë, jam më i famshëm i thëm. E ç'i thëm, unë, jam më i famshëm i 10.000 veta? Shka maranej. Po Ja, le, se unë unë mendoj o njerëz që nuk kam pse me kështu ata sulmojnë Arusha dhe pse me rraf. Çdo njeri e din vet, po për mendimin tim është gabim me rraf. Sepse ça mi bo Arushës par zotin. S'kena dalë në me rrat njëni tjetrin to mërë, o Tila, po mos fol marrina mërë, o shoku. Ore, unë po them që janë fiksu kot këtyre. Për zotën pra unë nuk jam ai tipi i personit që kom dalë mu marrë. Jeri je bo burr, jeri je bo burr kam Sa pas. njerëz ke vrati. Ku e jeri je bo burr kam pas qefe ke mushi ke shi rop. Krap krap krap. Ça ishte ajo? Ishte kot me gogla. Ku e ke e vlla? Ore ku e ke se e mushe i shive rop ja boni krap krap. Çfarë Apo kanali jini ju? Po unë ata maj o Tila, po e maj për siguri, po s'du Thuj me... për zotin, a e ke, a e ke? Po, për zotin, origjinale me plumara. Për zotin. A do vetëm një herë tekën? Okej, kur do dalësh nga live-i? Par zotin e çon se çon, se unë do ta them këtu, gjithëve do ja them TikTokut. Për zotin do ta shej. O mër hape, se do ta çoj tani të WhatsAppin. Për zotin do ta shej sone, kur dalim nga live-i, ma jep numrin. E ka, e ka, e, e ka. Edhe sa për mu, publikoje. Jo, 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 më vraft zoti jo se mbyllet TikToku im direkt automatikisht. Më vraft Lej zoti. ato pralla tash, lej se s'jam për ato në këto, jam me bë ndaj loj me fitu ndaj lek, s'kena dal për trima këto. Ama nëse, nëse don me ta vërtetu, ta vërteton Arusha. rë. Bravo thënë këto, për Po zotin. për zotin. Edhe ty kom qef me ta shu se ti sun rri pa ja shu dikujt tjetër edhe hapet zani. Faleminderit, grazie. Thank you. Po pse ke dyshime ke unë se unë bashkëpunoj me dikë, se je shumë pjesame, më ke, ko- më ke provoku dy ditë, tre ditë, qa? Për zotin kje për ta pa, Tila ka për të hik truni, kje për të Bravo më thonë zoti, Arush. se ka mushi ditën Po, TikTok, mundësi. e din gjithë, nuk e di kujt ë, Më ka mosh. në TikTok e Ja ke për zotin s'ka, ja s'ka lidhje me ata atjerë. Për zotin është Gjan këtu hit kjo. E ka këtu ka lla atje shkërdhata, gënjen, nuk gënjen, ta jap me jetë që mu ma çon në WhatsApp vetëm një herë. Ky s'di as me çu një herë, ka me çu të rri për gjithmonë aty. Si? Mos e çosh kështu foton, çoje vetëm tek një herë. A beson zot ti? Po për zotin unë e di që e ke. Unë e Ja, di. për këtë do ta shoj në WhatsApp. E çon shkërdhata unë. Mirë, tregoj një fishek, tregoj një fishek, një fishek trego. Jo, jo, mos përmenda shumë se mos përmenda shumë. Mos, mos jo, jo, t'ja hap. Jo më të bllokohet ty se mu. Ha, qa jeti bllokohet, ti ma futi, mu do pje gjashtën. Jo, mërë se qonë, thojnë, o njerëz, to s'besojnë se e qonë o arushi, the, unë ta qojnë në WhatsApp. Okej, ja të me dal nga live-i, e hy mrapa e ta qej e xiri fotet të në live ti. Vetëm xiri ti, jo, mu mos më përzija ti. Kare, kar, do që të ma fusi kollodokun, mu e qoka të të mylli mu TikTokun. Ajde, ajde, sa mirë të punoka truni. Nxirre ti thot myllin ty TikTokun thot mos u fut mo ti thot do me bo një ky do me bo dy gola për herë jo i gol ky do me vra dy zogj për herë jo një zog rren gënjen por nuk ndoshta edhe nuk rren o burrë se More se ti më pyete o Tila. Nuk rren o burrë jo se e çon edhe e ka jo jap me jetë që e ka i gjo aty se e di unë. Hajde se flasim mrapa, po leja, do me e bë me lojë. Hajde me i avion. Kaprolli full, ani, halal. Arbëresh, të Ne ka bu telefonin që për të shu o vlla. Hajde tek bëjmë një dy lojsh me dënim. Po, me hongër qepën, hajde. Me i avion. Po. Hajde.